Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Maqedonia e Veriut sot është në heshtje zgjedhore. Partitë dhe koalicionet janë në garë për raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale dhe ato parlamentare. Gjithçka përfundon me mbylljen e vendvotimeve më 8 maj në orën 19. Të drejtën për votime kanë rreth 1.8 milion shtetas. Votimi zhvillohet në 3480 qendra votimi dhe votuesit do të mund të vizitojnë qendrat e votimit dhe do të vizitojnë vetëm një herë gjatë ditës. Një ditë përpara zgjedhjeve, vetëm për presidencialet, të parat votojnë të sëmurët dhe të pafuqishmit, të burgosurit, të moshuarit dhe të regjistruarit nga diaspora. Në raundin e dytë të zgjedhjeve prezidenciale dhe parlamentare më 8 maj janë akredituar rreth 2000 vëzhgues, përkthyes dhe gazetar të huaj. Më shumë vëzhgues të akredituar janë vendor 1078. Zgjedhjet do të monitorohen nga 770 vëzhgues të huaj me rreth 85 përkthyes. Për raportim të zgjedhjeve sipas të dhënave të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve janë akredituar 66 gazetar të huaj. Në pritje të zgjedhjeve në Maqedoninë e Veriut, zyra e avokatit të popullit do të jetë hapur për qytetarët për çdo shkelje të së drejtës për votim. Krahasaj ofrohet një linjë telefonike falas. Në ditën e zgjedhjeve do të ketë kujdestari dhe në zyrat rajonale në Strumitz, Kërçov, Tetov, Manastir, Shtip dhe në Kumanov, me qëllim të mbrojtjes së të drejtës për votim të qytetarëve, do të marrë masa të menjëhershme për veprim efektiv nga organet kompetente në procesin zgjedhor dhe institucionet e tjera që janë të detyruar të sigurojnë mbrojtjen e qytetarëve në realizimin e të drejtës së tyre të garantuar për votim, thon nga avokati i popullit. Mbi 1.1 milion turistë nga Maqedonia e Veriut vizituan Greqinë vitin e kaluar sipas të dhënave nga Instituti i Shoqatës së Bizneseve Turistike Greke. Numri i vizitave të turistëve nga Maqedonia e Veriut vitin e kaluar krahasuar me vitin 2022 është pothuajse dy fish më i madh. Sipas numrit të turistëve, Maqedonia e Veriut është ndër 15 vendet e para në listë. Në raport thuhet se vizitat i arritur me 46.8% krahasuar me një vit më parë. Rajoni. Më shumë se 1.2 milion njerëz janë regjistruar deri më sot në Kosovë në kuadër të regjistrimit popullsisë. Agjencia e Statistikave të Kosovës organizoi një konferencë për media lidhur me ecurinë javës së 5 të regjistrimit popullsisë, ekonomive familjare dhe banesave në Kosovë. Kryeshefi ekzekutiv Avni Kastrati sqaroi se në përgjithësi projekti për regjistrimin e popullsisë është duke i ofruar fundit dhe nuk ka probleme në terren. Deri më tani projekti regjistrimit popullsisë nuk kemi të lashën aspektin teknik dhe profesional në terren. Njëkosisht nuk kemi refuzime të ndatë të qytetarve, edhe ato pak refuzime që janë posë gjithën. Që është një e mirë, sepse tarë e kam planuar regjistrimin e popullsisë si një e mirë, edhe për ata duhet një e mirë publike. Stafin e teren që është duke përfshirë gjitha strukturat, pa i përmen institucionet apo grupet e caktura, është duke funksionuar. Njëkosisht edhe pajisit janë duke funksionuar dhe nuk kemi të lashe në teren. Presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, gjatë një vizite në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i kujtoi rolin e qeverisë amerikane për fatin e Kosovës. Apeli i kreut të shtetit vjen në prag të samitit SHBA-Afrikë, ku do po merr pjesë ish presidenti George Bush. Në eventi qendror me rastin e 20 vjetorit të korporatës së sfidave të mijëvjeçarit në prag të samitit SHBA-Afrikë, me pjesëmarrjen e presidentit George Bush, njerëzit e themeluesi i këtij fondacioni fola për shtetëndërtimin dhe zhvillimin e Kosovës dhe rikonfirmova rolin e pakontestueshëm të SHBA-s për lirinë dhe shtetëndërtimin, deklaroi Vjosa Osmani. Ministri i Mbrojtjes i Kosovës Ejup Maqedonsi njoftoi se në kuadër të forumit Defense 24 Days u takua me homologun polak Vladislav Kozinjak-Kamysz. Maqedonsi njoftoi homologun polak për situatën e sigurisë në Kosovë dhe rajon dhe për 48 bazat e ushtrisë serbe të vendosura për gjatë vijës kufitare me Kosovën. Shpreha dhe shqetësimin tim për militarizimin e Serbisë dhe 48 bazat e ushtrisë dhe gjandarmerisë serbe të vendosura për gjatë vijës kufitare me Kosovën dhe gjithashtu dyshimin e bazuar me rastin e sulmit në Banjs që grupe terroriste po mbështeten nga strukturat e sigurisë të shtetit të Serbisë me qëllim për të shkaktuar destabilizimin e Kosovës dhe Ballkanit në përgjithësi, shkruan ministri i Mbrojtjes i Kosovës. Ministria e Punëve të Jashtme e Kosovës paralajmëroi se paqja në Europë mund të sigurohet vetëm duke ndaluar Rusinë dhe Serbinë. Çështja më urgjente dhe më sfiduese për sigurinë e vendit tonë janë sot Serbia dhe Rusia, pasi që fantazmat e skaluarës janë ende gjallë. Ata që shkaktojnë luftra dhe genocid 25 vjet më parë janë ende aktiv, tha Donika Gërvalla. Ajo më pas foli rreth veprimeve destabilizuese të Serbisë mendësisë së saj të shekullit kaluar, mungesën e demokracisë dhe pretendimet e saj të njëjta me ato të Rusisë, jo vetëm për të pushtuar territore të shteteve fqinj, por dhe për të dëbuar qytetarët dhe për të shkatruar kulturën dhe trashëgiminë e këtyre shteteve. Takim produktiv konstruktive komentoi emisari i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak kryeze në Washington me emisarin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Gabriel Escobar. Përmes rrjeteve sociale ai shkruan se është zhytur në diskutime të thella. Vizitën e Lajçak e njoftoi me erët ndihmës sekretari amerikan i Shtetit James O'Brien. Ai paralajmëroi se shkak për vizitën ishte koordinimi i mbështetjes SHBA-BE për Ballkanin Perëndimor.
Më herët Departamenti Amerikan i Shtetit konfirmoi se Escobar pritet të marrë një pozitë të re, ndërsa Lajçak është nominuar për ambasador të Bashkimit Evropian në Zvicër. Nderime dhe omazhe në 27 vjetorin e rënjes së heroit të kombit Luan Haradinaj janë mbajtur me omazhe në kompleksin memorial në Glëgjan. Të pranishëm ishin ish-komandanti UÇK-s, ushtarak amerikan e qytetar. Ish-komandanti UÇK-s në zonën e Dugagjinit Ramush Haradinaj kujtoi se fal ndihmës dhe aleancës me Amerikën, Kosova e ka fituar luftën. Kjo aleancë me Amerikën na ka ndihmuar atëherë me mbyll luftën, me fitu luftën. Na ka ndihmuar jo vetëm me bë demokracinë, institucionet tona demokratike, po më bë pavarur edhe me bë ushtrinë. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Gjende në lumin Buna të katër trupat e familjes Arazi. Për raditën e së martës u gjeti fundit trupi i 3-vjeçarit Ardit Arazi, ndërsa rreth mesditës polumbarët nxorën trupin e pajetën nënës Alma Arazi. Një ditë më parë u gjetën dhe trupi i 8-vjeçares Grace Arazi, ndërsa familjarët i jepnin lamtumirën e fundit vajzës së parë, Ergesës 9-vjeçe. Gjëra tragjike ndodhi në 2 maj në Shkodrë, ku sipas policisë nëna Alma Arazi u vethot në lum në kushte të rënduara psikologjike. Për ngjarjen tragjike në Shkodër, gjykata ka lënë në burg Erdgys Arazin. Ai akuzohet për shkaktim të vetvrasjes ndaj gruas së tij Alma Arazi, e cila u vetot së bashku me 3 fëmijët në ujërat e lumit Buna. Ngjarja dyshohet se ndodhi si pasojë e dhunës psikologjike dhe tradhtisë bashkëshortore të kryefamiliarit Erdgys Arazi. Seansa u zhvillua me dyert të mbyllura, ku vendosën masa arrest me burg. Kryeministri i Shqipërisë pranon se Partia Socialiste nuk është imune ndaj korrupsionit, ndërsa angazhohet për një luftë ndaj këtij fenomeni. Në një takim me ministrat dhe deputetët e grupit parlamentar në kryesinë e kuvendit, Edi Rama deklaroi se ende kemi të bëjmë me një fenomen shqetësues. E vërteta është se as korrupsioni në Shqipëri sot nuk është mundur ende si një fenomen shqetësues, as forca jonë qeveriste nuk e ka fituar ende imunitetin ndaj korrupsionit. Në mesazhin e kreut të qeverisë shqiptare nuk mungoi dhe vullneti i shumicës për ta çuar përpara reformën në sistemin e drejtësisë, ndërsa vlerësoi se është rrëzuar monumenti pandeshkueshmërisë. Pa forcën udhëheqëse, guximin dhe vendosmërinë e Partisë Socialiste në këto 10 vjet, sot nuk do të kishte rilindur besimi i shqiptarëve tek drejtësia. Nuk do ta kishte Shqipëria sotme asnjë shans që ta shihte atë që po sheh. Rrëzimin e monumentit më të shëmtuar të trashëgimisë sonë. Monumentit të kulturës së pandyshkueshmërisë. Molotovët nuk kanë munguar as në protestën e radhës së rithemelimit të Aleancës për mbrojtjen e teatrit para Bashkisë së Tiranës. Raportohet se një prej policëve ka humbur ndjenjat. Si i vetmi kryetar bashkie, i cili vuri policinë për të mbrojtur veten e tij. Militantët e rithemelimit dhe Partisë së Lirisë hoqën me forcë barierat metalike të vendosura nga efektivët e policisë. Në protestë ishte edhe Argita Berisha, vajza e ish-kryeministrit Sali Berisha. Me një bluzë të stampuar me Berishën, ajo përcolli mesazhin për lirimin e tij nga arresti i shtëpisë. Fondi Monetar Ndërkombëtar mbron reformën për tatimin mbi të ardhurat të hartuar nga qeveria shqiptare. Në intervistë për revistën Monitor, Anke Weber argumenton se pragjet e ndryshme për të ardhurat nga punësimi dhe të ardhurat nga biznesi rezultuan në një strukturë konfuze tatimore me stimuj më të fortë që tatim paguesit të deklaronin të ardhurat e tyre si të ardhura nga aktivitetet e biznesit. Ky bëshllëk ishte një pasojë e paqëllimshme dallimit midis mënyrës se si tatohen të ardhurat nga punësimi dhe biznesi dhe krijoi një situatë të padrejtë për punonjësit e tjerë, deklaroi nga Fondi Monetar Ndërkombëtar Anke Weber. Bota. Izraeli vijon përpjekjet për marrjen në kontroll të qytetit Rafah në Ripin e Gazës. Forcat e mbrojtjes së Izraelit thanë se brigada 401 vendosi në kontroll kalimin në Rafah nga ana e Gazës. Ushtria izraelite njoftoi se po bën sulme në qytetin Ygor të Gazës në Rafah. Me erë terroristët e Hamasit i thanë po propozimit të armëpushimit, kreu i zyrës politike informoi kryeministin e Katarit dhe kreun inteligjencës egjiptiane se lëvizja palestineze ishte pro propozimit të vendeve arabe për një armëpushim Izraelin. Lojrat e Hamasit kanë vetëm një përgjigje. Pushtojmë Rafahun, ishte përgjigje e ministrit izraelit të sigurisë kombëtare dhe liderit të së djathtës radikale Ben Gvir për përgjigjen pozitive të fraksionit islamik ndaj ndërmjetësve të Egjiptit dhe Katarit. Ben Gvir bëri thirrje të rritet presioni ushtarak deri në humbin e plotë të Hamasit. Merë zyra e kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu tha se propozimi për armëpushim është larg kërkesave thelbësore të Izraelit, por tha se Izraeli do dërgojë negociator në Kairo për të vazhduar bisedimet për armëpushim. Shtetet e Bashkuara besojnë se sulmit izraelite në Rafah nuk përfaqëson një operacion të madh ushtarak, kështu ka deklaruar një zyrtar amerikan siç raportojnë mediat amerikane dhe izraelite. Shtetet e Bashkuara janë të shqetësuara për sulmet e fundit të Izraelit në qytetin e Rafahut në Ripin e Gor të Gazës, por nuk besojnë se ato përfaqësojnë një operacion të madh ushtarak, tha një zyrtar amerikan.
duke shtuar se zyrtarët amerikan janë të fokusuar në parandalimin e një operacioni të madhështarak në zonat me popullsi të dendur të Rafaut dhe se izraelitët nuk duket se po e bëjnë këtë. Ndërsa sekretari i përgjithshëm i OKB-s, Antonio Guterres, tha se një pushtim toksor në Rafa do të ishte i patolerueshëm për shkak të pasojave të tij shkatruese humanitare dhe ndikimit të tij destabilizues në rajon. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.